Kjo është flutura. Ka 2 vite që ka lënë Zvicrën për të ndërtuar këtë shtëpi e cila në brendësi ka edhe gjakus. Një shtëpi e rahatshme që të jep mundësin të shijosh një nga pamjet më të bukura në Gjinar. Kur e more vendimin që ta bësh këtë gjë? Çfarë të thërriti? Unë ndjeva atë urgjencën që nëse nuk do ta bëja në këto momente, nuk do kaloja më kohë me prindrit e mi. Dhe unë jam një vajzë që kam ikur 14 vjeçë nga shtëpia. E ndjeja në mënyrë kështu, qoftë koshente dhe qoftë jo koshente, që duhet bëja diçka dhe duhet u zbukuroja jetën prindërve të mi, dhe në mënyrë indirekte të zbukuroja dhe jetën time. Dhe pastaj në mënyrën më të dukshme, t'u zbukuronim ditën turistëve që vinin këtej.